Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Albina dhe kjo është videoja ime e radhës. Sot do ju tregoj se si është një ditë e imja normale. Pra do ju tregoj për përditshmërinë time. Unë tani sapo zgjova nga gjumi, do ngrihem, do shkoj që të laj sytë, fytyrën, dhëmbë, gjërat e tjera që bën një njeri normal për ditë. Pastaj do të vi këtu edhe do ju tregoj produktet që përdor. Do përdor sot për lëkurën, po i bëj pak skip disa pjesëve sepse ju e dini pak a shumë se çfarë produkte shpërdorun kur shkoj për të larë fytyrën, kështu që do hidhemi direkt te produktet që unë do përdor për lëkurën time më mbrapa. Këto janë produkte që do përdor sot. Do përdor këtë kremin me SPF për mbrojtjen e dielli, të Rilastil dhe këtë hidratuesin e taçës. Siç e shihni, nuk e kam dashur keq fytyrën sot, prandaj edhe do përdor vetëm këtë hidratuesin dhe SPF-n. Tani do shkojmë që të përgatisim mëngjesin. Sot për mëngjes mendova që të bëj një toast. Un toastin zakonisht e bëj me salam dhe me patate të skuqura. Kam skuqur patatet, po ja tregoj tani. Kam skuqur patatet, ky është salami, që unë do përdoj për toast, edhe paninet. I bëj këto të treja bashk, pastaj do t'i thek tek tosteri dhe i hedh dhe salca, pastaj ketchup, majonez, mustard, ndonjë herë dhe dazigje. Nuk është se bëj ndonjë mëngjes shumë të shëndetshëm, por mua më pëlqen shumë dhe shijoj shumë në këtë mënyrë. Dhe prandaj po e bëj. Unë ndonjë herë e ha mëngjesin në shtëpi, ndonjë herë ha rrugës, varet se si kam kohën. Gjithsesi unë do e përgatis një herë, se kështu bëj për ditë, edhe në qoftë se shoh në fund që kam 10 minuta kohë, e ha mëngjesin edhe në shtëpi. Në qoftë se shoh që nuk kam kohë, e ha rrugës. Po e përgatis tani këtë tostin, pastaj do ju tregoj se si unë po e bëj make-upin edhe rrobat që do sjell për të veshur sot. Unë tani sa po dola nga shtëpia, mora kafen time në këtë termusin me një birë, se më test një birësha, edhe ma gjithë më me vete këtë. Tani, kjo është edhe luku, hosja, për sot. Unë në thëtë të tjetë puna duhet të kesh uniform, por nga që unë fillova po thuaj se direkt kur nisa dhe isha njëherë në trajnim, do më thëmë kur jërë nga Shqipëria, në gusht. Direkt pas 3-4 ditë, direkt sa erdha, hyra në punë këtu. Edhe normalisht në që ishte këshu e shpejt, nuk kishte uniform që të me jetë. Edhe që atëre ka harruar, që si për mua më mirë, se dhe shë pak të në që të dua unë. Edhe këshu, këndaj nuk e kam uniformën dhe vishëm si pas qefit. Dhe kjo është gjemi, sepse dhe vishëm pink. Dhe unë jetë rajtë pure pink. Ka është gjysmore kati. Pare të dhe se si e bëj, po të eci pak më shpejt, e bëj pak më shpejt. Po të eci nga dan, e bëj për gjysmore. Edhe tani, do ju tregoj se rruga është gjatë, nuk të filmoj gjysmore këtë me ju, por do ju tregoj kur ti jem afër, që do ju tregoj vendi. Edhe në qofë se do kemë në citë të regojë dhe panë përënda, se pare në qofë se është në pronari, pronaria, ose në nagjeria dhe nuk duaj që të regojë, por ndo është edhe e bëjë fshetë, razi. Së ndo ku që është këta ndihto me këto lunde. Shtë që kjotë. Ta një dalë një prapë në djelë. Me një herës më përqenë këtë djelë, dhe një në mëngjesë. Dhe këtu është ora 9:00, edhe nuk është të mëngjesë, më përqenë më shumë djelë që është nga ora 7 ose i gjerë e gjithë 7, se këtë dio rani edhe të vret pak syt edhe të lovë të vje rezë dhe të vje shumë keqë, se si ka më përgjithsi është mirë, në përqen gjithë bërim. Një që që më përqen këtu në Amerikë është që gjithmon ka barë, ka gjithë bërim edhe shqipë të kjotë kujdo që ecën të pak të në lajgjët në që jam unë që është në periferi. Unë tani më bërita të puna, do dhe maskën, maskën ti me pink.
prince. Me një dorë për marrë telefonin, me një dorë maskën, me një dorë çantën. Okej. Okay. Një pas të bëdë dërashkat. Pink. Ta bëdë në të në të qanë, dhe të bëdë në të qanë në mëndrojnë të. Kjo është qani. Unë në jam në nga pareqiste, të konisht. Por si fillim, ne shkojnë që të bëjmë plokin, ose në të që të bëjmë kisin ati, që të tregojnë që kemi ardhur në fund dhe në çfarë ore kemi ardhur. Tani unë kam pushimin e drekës, sepse gjithmonë që se punon 5 orë, ose më shumë se 5 orë, ti ke orë pushimi për të ngrënë bukë, kemi vetëm 20 minuta, kjo është dhoma, ku ne ham bukë, edhe dëshme i përsëri pasaj kur të mbaroj punën. Se për pak arrova të jithim se që fërdoja për drekë, të akte, patetinën, do t'i kola, se më përqenë shumë, edhe gjithmonë ha një çokoladë. Sot kam Kinder. Ka qishtë. Unë sa po e lash punën dhe tani do bëjt sa të sonisje për shtëpinë. Do ima me vete dhe juve dhe do e tregoj se qëfar do blej. Unë tani mora këto fruta perimet, po a tregoj. Tani do mora e të gjatë, se normalisht. Një shqipta nuk rrida të gjatë. I mora po të si të gjitha, tani duhet marrë dhe bukën, edhe do shkoj që të ato duaj. Ase i shkoj me shtëpi. Tani mbarova edhe do ishi me shtëpi. Unë sa përjerë dhe në shpi, do hap pak bukë. Më mbrapa, unë zakonisht mere me Instagramin, mendoj ndoj foto për të hedhur, ose reguloj feedin tek një aplikacion që organizoj se si duan që ti postoj fotot më mbrapa, ose bëj ndo një make-up, ndo një video, ndo një reel, ndo një TikTok, i kthej përgjigje komenteve, ose si është shof Instagramin dhe u bëj komente gocave të tjera që ndjek për t'i supportuar, dhe këshu gjërat të tila. Bëj gati dhe robot për të nesëmen, mund të bëj në një dush, dhe gjërat të tila dhe mësën, këshu kalon dita ime. Të shofim se qëra ka bërë një mami për drek, mami ka bërë sup, ka bërë dhe makarona me mishpule, këshu që pas kemi zhjet të mira. Do ha tani, unë zakonisht varet se sa unë rritur jam, por me që se mami pas ka bërë dy gjela shumë të mira, unë do ha makaronat për shumë tani, edhe pas taj në dark, do ha supën. Okej, okay, pemën e vitit të ri jam bajmë dhe gjithë kohës këtu, nuk e kemi hequr, sepse është shumë e madhe dhe do shumë pun për të hequr, kështu që kemi fix për vitin e ri këtë vit. Të tregoj pak e këtë supën sa e mirë që duket. Edhe makaronat. Tani këtu është dark edhe unë në dark gjithmonë para se të flej gjumë flas me Emran. Flasim gjithmonë me kamer, flasim dhe gjatë ditës, normalisht me mesazhe, aq sa kemi mundësi, por gjithmonë në fund të ditës flasim me kamer me njëri tjetrin, se normalisht na merr malli. Edhe flas me Emran, pastaj direkt shtrihem për të fjetur dhe kjo është dita ime njerëz. Shpresoj që të keni kaluar bukur me mua. Më jepni ndonjë ide tjetër për video të reja që doni të shihni në vazhdim dhe mos harroni që të bëni like dhe subscribe. Në komente shkruani çfarë të doni, ndoshta një ide për video tjetër ose se si ju duk kjo video sot. Shihemi, mirëpafshim.